Të nderuar të rishikues, për shëndetje, në studio sot kemi të ftuar Aleksandar Jacovicin, për ndryshe është njërin nga punëtorët e organizatës turistike, të cilët në vitin 2012 janë larguar nga puna. Njërë për shëndetje. Për shëndetje. Unë bëra një hyrje shumë të shkurt, për ndryshe duhet ti njoftojnë qytetarët tanë opinionin e gjërë, cili shkaku që sot ju kemi juve në studio, pra dje me datën 10 mars, është sjell vendimi gjykatës që të kthehen 4 punëtorë në organizatën turistike të Ulqinit, të cilët në vitin 2012 janë larguar nga puna. Nga ajo date deri ditën e sotme janë bërë shumë seanca gjyqësore dhe më në fund është fituar lënda. Bisedën tjetër do ju laj juve Aco. Seanca përfundimtare e organizatës turistike, gjithsesi gjykimit, apo mund të them fundi i agonisë në organizatë turistike, ishte mbajtur 24 të muajit të kaluar. Kështu që përfundimisht gjyqësari kryesor Rashko Sekulić pruni vendimin përfundimtar ku në mënyrë të ligjshme do të na kthej në organizatën turistike pas një agonie 2-vjeçare. Mund të ju them se na ishim faktikisht viktimat e... Për sa punëtor bëhet fjalë? Për momentin janë 4 punëtor, ku ende vazhdon lënda gjyqësore për ish drejtorin organizatës turistike Ali Rexhën, ku seanca tij ishte sipas thënieve të advokatit dikon me 24 të këtij muaji, ku me siguri edhe ai pret mënyrën pozitive, nuk do të hi në parashikime në lëndën e tij, kështu që do të fokuson në lëndën tonë ku është përfundimtare dhe kështu që mendoj që gjithsesi me datën 3 ka ardhur fundi i agonisë në organizatën turistike. Vendimi është që në brenda 8 ditëve drejtori i organizatës turistike i tanishëm zotrin Mirin Kamenaga të vendos sipas vendimit përfundimtar të organizatës turistike. Kështu që mendoj që nuk do të ketë më shkelje në këtë aspekt se ky është një proces i gjatë i cili është zhvilluar shumë kohë dhe është përcjellur me një vënje të posaçme nga prokurori special të cilën vetë personalisht e kemi njoftuar me këtë problem, me këtë ngjarje. Mund të them se ishte bërë një dëm i madh buxhetit i organizatës turistike, me vedije apo pa vedije, hiç më pak e as më tepër se 137.000 euro, ku ligji gjithsesi ishte preciz dhe thotë për 30.000 euro ku dhe si do të kenë personat eventualisht vendin. Unë nuk jam për atë mendim, por ato të mendojnë mirë, e mirë tu e madh me tutje se si do të sjellen me eventualisht jo vetëm motor të organizatës turistike, po me se gjithë cilën ndërmarrje publike në Komunën Ulqinit. Mendoj që organizata turistike shumë zor me këtë vendim do të mund të funksionojë se mjetet buxhetore të i kalojnë gjysmën e buxhetit të organizatës turistike. Vjetore po. Po në me siguri nuk do të hakmarremi organizatë turistike apo Ulqinit, do të kemi mirë kuptim dhe me siguri do të bëjmë një farë balancit të dëmshpërblimit në mënyrë të kisteve apo mos e them të një farë marrëveshje. Edhe një shpjegim dua nga ju. Ju larguat nga puna në vitin 2012 me pretekstin çfarë? Në mënyrë të dhunshme, sikurse hajde shkoni sot në pushim, mos e ktheni pe pushimit, jo është në mënyrë të ligjshme, jeni punësu, dhe me thamë faktikisht e vlerësoj që jeni punësu në njërë të paligjshme masi vendimit të pushimi ku në nisi një kohë zotri direktori atëhershëm, apo i tanishëm zotri Mini Kamenaga, me kinë se ndërkohë ishë paralelimruar dikun do letra, kinë se na nuk ishim të plunësuar në mënyrë të regu në organizatë turistike, por me plot përgjithësi e thamë që na ishim të punësuar në organizatë turistike me konkurs të hapur në listë në gazeta Pobeda dhe nga organet kompetente të komunës, kështu që me thamë që ato akuza binë gjitha poshtë, ku me vendimin e gjyqit konkretisht e ka vërtetuar dhe gjitha të qinë. E kishit ju vendim të përhershëm? Po, na ishim me konkurs të përnumë në vendim të përhershëm, se edhe një vjetë ma përpara kemi punu me vendime kështu krye 3 mujore. Por në atë moment kërë hapë konkursi, ka pas dhe të konkurën gjdo kush nga qyteti, jo vetëm na punëtor që ishim në atë moment, kështu që më thanë që ishë gjithë shka ka qenë procedurën në rekur. Pres për faktikisht për kryetarit të komunës Fatmi Xheka, të merë masi seriozitet se drejta tani me organizatë turistike. Pse e ceka Fatmi Xheka, për shkak se ishë kryetari i ma pashëm, zotri Nazi Cungu,
ku kam edhe ndërmjetësuar në atë kohën për marrëveshjen ndërmjet zotri Ali Rexhës dhe Nazil Sungut apo Minë Kamanagës, ai njaç ashpër u sjell që në ndo moment e tha që un kam besim në plot në ekspertët e mi dhe mendoj se ju jeni punësuar në mënyrë të parregullt dhe nuk mund të punësoni më në organizatë rusnike. Kështu që me të e demontoj edhe përfundimtare vendimi i gjykatës themelore të Turqinit me datën e djeshme, ku mbori fund kjo agoni. Atëherë unë ju uroj që sa më parë të ktheheni në vendin tuaj të punës dhe uroj që të mos kemi më situata të tilla. Pra në studio ishte Aleksandar Jacović, përndryshe puntori i organizatës turistike të Ulqinit.